Termat romake të Durrësit, ndër monumentet më të rëndësishme të qytetit, nga sot do të jenë të vizituashme për vendasit dhe të huajt. Një grup specialistësh të Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare të Durrësit kanë kryer pastrimin dhe riabilitimin e monumentit, i cili gjendet prapa Pallatit të Kulturës, pjesërisht edhe poshtë themeleve të tij. E pranishme për parë nga afër punën e deritanishme ishte edhe ministra e Kulturës Mirela Kumbaro. Vendi ku ndodhemi që janë termat romake të shekullit parë dytë pas erës sonë, janë një nga qendrat më të rëndësishme të Durrësit. Nuk ishin të tilla deri para një viti e gjysmë kur ishin të mbushura me plera, qytetarët durrësak këtë mund ta dinë më mirë, por një bashkëpunim shumë i mirë i drejtorisë rajonale të Ministrisë Kulturës këtu në Durrës dhe i pushtetit lokal bëri të mundur pastrimin, sistemimin e këtij e termave romake. Unë dua të falenderoj sidomos shkollat dhe nxënësit, të cilët kanë qenë pjesë aktive e rrjetit tonë të krijuar miqtë e monumentit, e kanë bërë të vizitueshme këtë dhe në bashkëpunim me arkeologët e Institutit Arkeologjisë, por edhe në bashkëpunimin shkencor të Universitetit të Lyonit. Termat romake i përkasin shekullit të parë të erës sonë dhe janë dëshmi e zhvillimit dhe prosperitetit që gëzonte Durrësin atë kohë. Për shkak të lagështirës dhe mungesës së ndriçimit, ato kanë qenë prej vitesh të pavizitueshme dhe qëndronin të mbyllura pas hekurave. Megjithatë, për hir të së vërtetës, nuk është ky monument i vetëm në Durrës i cili vuan nga harresa dhe mungesa e vëmendjes. I gjithë Durrësi në fakt është një monument, që padyshim më shumë është dëmtuar se sa është ruajtur. Ndërhyrja për të pastruar termat romake e për t'i bërë ato të vizitueshme, patjetër që mund dhe duhet të shoqërohet edhe nga ndërhyrje të tjera. Vetëm atëherë do të mund të shihet impakti i lashtësisë së Durrësit në numrin e vizitorëve dhe në industrinë turistike të qytetit.